Çdo vit rritet numri i personave të pastrej në Shkup. Për momentin, në kryqin e kuq janë regjistruar 180 të pastrej, kurse gjatë periudhës dimërore, vetëm 40 prej tyre strehohen në qendrat ku ka shtretër. Megjithatë, shqetëson fakti se për 140 të tjerët nuk ka vend. Harja Medoski çdo ditë vjen në strehimore, merr ushqim dhe bisedon me një sociolog. Tashmë një vit shet gazetën Lice Vlice dhe përfiton 8000 denar në muaj. Dragana Lazarevska, e cila punon në strehimore, u bën thirrje autoriteteve kompetente që të hapin më shumë vende të këtilla, sepse siç thon ata nuk mund të strehojnë të gjitha personat e pastrej. Жален е фактот дека се повеќе и повеќе зазема по широки размери ова социопатолошка појава. Добро е што постои ваков шилтер или ваква прифатилишта во градот Скопје. Апелирам до градските власти и до целата држава да се шири бројот на шилтри кои што би ги згрижиле, затоа што капацитетот на Црвениот крст е таков како што е. Сот кручи и кучта пастрегарве удорои пако ме продукте хигиенике, веши е де вакт. Джела ушими и тура ме и преферуар. Најчесто и најбарано, тоа е сепак и во договор со Црвениот крст, но и желба на овие лица да биде чорба, кога е некогаш е телешка, некоја е пилешка. И мислам дека го постигнавме ефектот кој што сакавме да го постигнеме. Сот është дита ботрорë e personave të pastrej, sipas Kombeve të Bashkuara. Në nivel botëror ka rreth 100 milion të pastrej. Çdo i 70-ti qytetar është person i pastrej, kurse në Maqedoni, vetëm në kryeqytet, janë të regjistruar 180 të pastrej.